sa meritojnë këta njerëz, domethënë qysh, duke I vënë Hamasi kushtet e veta. Pra po e kushtet e veta. Koha është e kushtëzuar dhe ka ultimatum. Poja do jetë e kushtëzuar, një pranim I kushtëzuar. Poja, patjetër, mendoj që po. Domethënë që aty do të ketë një pot kushtëzuar që ata s'do ta pranojnë normalisht dhe pastaj do fillojë lufta. Po çfarë mund të jetë poja? Netanyahu I thash merre ose lëre. Tani të pranoj pot të kushtëzuar nga krahu tjetër? Ky nuk është plani I Trumpit që ti thot merre ose lëre Netanyahu, pavarësisht se kështu deklaron ai. Ky është plani I Netanyahut që flet në gojën e Trumpit. Pra, Trumpit ishte plani I parë, jo I dyti. Pikërisht plani I parë, I cili kishte edhe le të themi kishte përmbante edhe kërkesat e botës islame aty brenda, ishte edhe një plan logjik, domethënë një plan që mund të zbatohej. Kurse tani domethënë mendoj se kjo përgjigjja e Hamasit, e cila nuk ka ardhur akoma zyrtarisht, po për mendimin tim do të jetë po me kushte, të cilat do të pranohen nga ana tjetër. Pra poja mund të jetë për shembull që Hamasi do refuzojë çarmatosjen, do të kërkojë daljen e Izraelit menjëhershme nga Gaza, e do kërkojë disa gjëra tjera, për mendimin tim këto patjetër do të jenë. Pra po logjikojmë tani domethënë se çfarë mund të kërkohet nga atje. Pra për këtë arsye po them që ky plan domethënë është thjesht një banditizëm I Trumpit, I cili në fakt nuk ka çfarë të bëjë më shumë se sa kaq. Ai don ta mbylli luftën në Gaza, por lufta e Gazas nuk mbyllet me padrejtësi, sepse ka shumë gjak të dhënë aty, e kupton? Imagjino domethënë ti kërkosh popullit të Gazas që të largohet prej Gazas dhe po të mos ketë armë, po të mos jetë rezistenca e armatosur në Gaza, ata nuk do ta pyesin fare më çështjen e popullit të Gazas, do t'i marrin gjithë nëpër kamion, apo domethënë dikur si I futet dikur I merrte Hitleri nëpër trena, do t'i fusin nëpër këto kamion, pastaj nëpër anije dhe do t'i hedhin ndoshta dhe I mbysin det, edhe se kanë shumë problem hiç domethënë, kupton? Këtë mund ta bëjnë me palestinezët, nëse nuk do të ketë armë. Mirë, po normalisht arma është ajo që I frikson më tepër. Dhe besoj që çështja do të shkojë, nuk do të ketë një armë pushim të afërt, domethënë unë kështu e mendoj, nuk do të ketë një armë pushim të afërt dhe Hamasi nuk do të japi shansin Trumpit që ti thotë që shikoj se unë ja dhash atyre shansin dhe ata nuk e refuzuan. Nuk ka për t'ia dhënë Hamasi këtë shans, përkundrazi do të thotë që ne I dham kërkesat tona dhe ata si pranuan. Pra do të jetë kështu ka për të qenë domethënë përgjigjja e Hamasit ndaj Trumpit dhe bota do të kuptojë që po, këta njerëz kanë një logjik të shëndosh dhe kërkesa të drejta. Po kupton? Dhe besoj që plani do të refuzohet pastaj dhe do të shkohet prapë drejt asaj që është, në fakt nuk ka ndalur fare. Po bota islame me planin e dytë, pra që jo I pari, po I dyti, si ka gjithë bota islame. Turqia, bota islame, arabe. Krejt bota islame ka refuzuar domethënë këtë falsifikim të planit të dytë dhe e kuptojnë që ky nuk është plan paqeje, por ky është plan shkatërrimi për Gazën dhe eliminimi I krejt kauzës palestineze dhe zhdukjes së popullit palestinez. Dhe për këtë arsye unë flas që nga niveli domethënë I popullit, por edhe tek elitat muslimane dhe arabe dhe turke po ashtu të këtij vendi dhe politikanët po ashtu e kanë refuzuar totalisht këtë çështje dhe në gjej rastin të shpreh ne kemi bërë një peticion domethënë është Liga e Dietarëve Musliman. Normalisht edhe unë kam nënshkruar atë peticion që e refuzojmë kategorikisht domethënë këtë lloj plani të Trumpit. Dhe kjo u bë para 2 ditësh këtu në Turqi dhe u bë publike. Pra është çështje që bota islame nuk e pranon. Një nga zërat më të fortë ka qenë Spanja, që së fundmi ndaloi dhe tregtinë e armëve. Po tek bota arabe dhe muslimane, kush nga shtetet, pra nga vëllezërit vazhdon të bëjë tregti me Izraelin, pra ose më saktë kush e ka ndaluar,